Përshëndetje të gjithve, unë jam Sabina Mete dhe jemi në shtëpinë e Albanian YouTubers. Jemi në podcast Sport me Sabinën, sigurisht është një rubrikë e re, do të mbulojmë çdo gjë mbi sportin. Do të kemi të ftuar special që për të na treguar të gjitha eksperiencat e tyre, për të na treguar në fakt ndjesitë atyre që e prekin vërtet nga afër sportin, të gjitha emocionet që të dhuron futbolli dhe jo vetëm, do të flasim për çdo lloj disipline. Do të tregojmë këtu personazhet që do të kemi të ftuar pa diskutim të gjitha emocionet që dhuron ky sport. Çdo gjë që u ka ndodhur, do të qeshim, pasi do të qajmë se ka histori edhe preksa. Sigurisht sporti është disiplinë që është për argëtimin, është disiplinë që është që dhuron dashuri, është çdo gjë tjetër, kështu që do të jemi pas çdo puntate me çdo të ftuar interesante, shumë special për të ndarë eksperiencat e tyre. Për herë të parë, për këtë puntatë të parë, në fakt kam menduar diçka të veçantë. Meqense në fushën e lojës nuk i bëjmë dot kur bashk Tiranën dhe Partizanin, për arsye sepse dihet tashmë që rivaliteti i tyre ka qenë gjithmonë gjithjetën. Mendova që të bëj të paktën këtu në studio dhe tani pikërisht me dy vajza. Me dy vajza jo rastësisht kam menduar për këto dy vajza. Besoj se të gjithë i njihni se kush janë, poste drejtuese në futboll, pa diskutim, njëra nga Tirana dhe tjetra nga Partizani. Njëra në fakt e njoh si të artën e Tiranës, është pa diskutim Goldi Halili, një mikesh edhe e ime prej disa vitesh tashmë. Përshëndetje Goldi, kënaqësi që jemi së bashku. E arta e Tiranës, kështu dua të quaj edhe nga emri jot. Përshëndetje. Sabina, më lejo të them Sabin këmoj. Të të uroj suksese së pari për këtë rrugtim të ri, për të cilën jam e bindur që do shkëlqesh ashtu siç vetëm ti di, dhe shpresoj që të kemi po të njëjtin ritëm unë edhe e ftuara. edhe e ftuara nuk po ja do ta prezantoj për pak, emrin po? Për para se ta prezantosh ti. Dhe nuk e di, është bukur që femrat dhe vajzat të bëhen bashk për të përçuar mesazhe pozitive, jo vetëm në fushën e sportit edhe në disiplinën e sportit, por edhe më gjërë të kumbojë zëri jon për kauza të ndryshme sociale, jo vetëm. Në fund të ditës unë gjithmonë thej se Tirana nuk është vetëm udhtimi i një skuadre, është udhtimi i një qyteti, është udhtimi i një kulture dhe është udhëtimi përjetshmërisë së zemrës, së paktën asaj zemre që mua më rre fort kur e dëgjoj emrin e saj. Dhe që ka ngjyrat bardhë blu. Ndërkohë, në të majtën time, është një vajzë që kur e kam njohur për herë të parë, nuk e pash asnjëherë tjetër pa buzët e saj të kuqe. Prej vitesh jetonte në Itali, tashmë është kthyer. Ciao Bela, Blerina Bajko, shumë kënaqësi që e ndajmë së bashku këtë tavolinë në këtë podcast. Faleminderit për ftesën, suksese. Faleminderit shumë. Dy vajza që kanë poste drejtuese, në fakt njëra nga ana e Partizanit dhe tjetra tek Tirana. Blerina mbulon marrëdhëniet me median dhe gjithashtu edhe pjesën e marketingut për të qenë qartë, komunikimin dhe PR-in, ndërsa nga ana tjetër në administratore klubit Tirana Goldi Halili. Do të bëjmë një bisedë së bashku, po fillimisht më tregoni se cilat çfarë është sporti për ju. Atëherë të filloj unë e para. Sporti për familjen time dhe për mua është një traditë shumë e gjatë. Unë kam qenë vetë voleybolliste për 15 vjet në nivel agonistik në Itali. Vllajën e kam pjesë kombëtares basketbollit, tani ka luajtur me Tiranën shumë vite, me Partizanin dhe tani luan me Kamzën. Dhe i mat po ashtu ka qenë në atletik për shumë vite. Ndaj përveç faktit të profesionit, le të themi, sporti është një diçka domethënë që na mban të gjithë bashkë. Goldi, si përkufizon? Tirana në veçanti për mua është ajo e cila të lartëson intelektualisht edhe shpirtërisht. Me mua kështu ka rezultuar në të gjitha këto 4 vite. Më pëlqeu të dëgjoja Blerinën teksa ceku dashurinë që ishte pasuar nga vetë familjarët e saj dhe në mënyrë të pandarë dhe të pa defragmentizuar, edhe unë këtë dashuri e kam marrë edhe nga imat, e kam marrë edhe teksa kam parë vllain tim duke u rritur jo vetëm në radhët e Tiranës, por duke u përkushtuar një disipline kaq të bukur saç është futbolli. Sini dita një vajzë që është angazhuar pikërisht në një klub futbolli në Shqipëri, Blerina? Janë ditët nuk janë asnjëherë një lloj, dhe mua nuk më pëlqen asnjëherë të jem prej rutinës. Varet nga stërvitjet e akademisë, nga stërvitjet e ekipit parë dhe ashtu edhe të vajzave. Më vonë pastaj është ai skedulimi i të gjithë marrëdhënieve që kemi me ambasadat, organizata ndërkombëtare, institucionet për të
organizuar ato që duhet jetë pastaj vazhdimësia e punës dhe në çështjet sociale dhe ato administrative burokratike. Mm-hmm. Është njësoj dita edhe për ty, janë të njëjta ditët, kanë ndryshime Goldi si vjen dita? Jeta i ngjan një jahone të gjatë në fakt, edhe çfarë është një ditë, çfarë është një ditë për mua mund të mos jetë një ditë për dikë tjetër. Shpeshherë themi se 24 orë të ditës nuk mjaftojnë, përgjithsisht Blerina e ceku gjërat bazike të cilat ne në përditshmëri dhe në mënyrë aktive ndjekim, por një ditë e imja dhe një ditë e Blerinës mund të jetë edhe pak e ndryshme dhe për shkak të hierarkisë së gjërave që ne kemi për të bërë. Gjithmonë them duhet marr shembull atëherë kush për të marr shembull dhe vërtet e marr shembull hierarkinë e Partizanit edhe strukturën e tyre të brendshme, ndërkohë që tek Tirana mund të jem ndoshta edhe vetë nga karakteri dhe natyra ime duhet i prek pak të gjitha gjërat vetë me duar nga afër edhe okay, përveç pjesës organizative, domethënë të imazhit edhe të fushës, përpiqem shumë që të kem nën kontroll gjithashtu edhe ndërlidhjen midis fushës edhe administratës. Thon kjo duhet diligjenca, pak nga financat etj. Mirë, të dyja jeni vajza në fakt që e keni lënë nga një vend dhe keni ardhur të kontriboni pikërisht në Shqipëri. Goldi rikthehet nga Amerika dhe më pas i përkushtohet futbollit, nga ana tjetër Blerina rikthehet nga Italia ku për 17 vite mos gaboj 25 vite pikërisht gati një jetë e gjitha në Itali dhe rikthesh në Shqipëri. Si ndryshojnë gjërat këtu për të dyja? Kjo vlen kjo pyetje dhe si ka qenë i drejtë vendimi për të rikthyer, për të qenë pjesë edhe për të kontribuar në futbollin shqiptar? Tashmë gjendeni në pozicione që ju i doni, keni treguar që keni një dashuri të madhe, nuk jeni rastësisht aty, kështu që më tregoni si ka qenë ky rikthim. Atëherë mua më pëlqen të mendoj që çdo lloj pyetje, mfal. Çdo lloj vendimi që marr, është ai më drejti, le të themi. Kështu që nuk i kthem asnjëherë pas në të menduar nëse është i gabuar apo jo, po bëj në mënyrë ta tillë që rrugtimin që kam zgjedhur ta çoj sa më lart. Për sa i përket kthimit në Shqipëri ka qenë pa diskutim një e vështirë fillimisht. Ishte e vështirë për shtatja Blerina? Ishte e vështirë edhe për çështjen e gjuhës, sepse unë kam shkuar që në klasë të parë, kam bërë gjimnazin, universitetin, doktoraturën dhe ishte pak e vështirë qasja me gjuhën, po që normalisht mundesh shumë pak për ta rimar. Për sa i përket sportit, unë duke pasur edhe një lloj eksperiencë jashtë, kishte shumë vështirësi. Por një gjë që më bëhet shumë qefi është që në kohët e fundit kam parë një zhvillim në të gjitha dhe në voleybol dhe në basketbol, sidomos edhe në futboll. Dhe kjo edhe për sa i përket infrastrukturës, për sa i përket edukatës, edukimit të fëmijëve dhe të rive kundrejt një stili jetese sa më të shëndetshëm. Ishte një gjë që në fillim fare mendoja shumë larg për shoqërinë si ishte strukturuar fillimisht ajo shqiptare. Por ndër vite me ndër hyrjen edhe të institucioneve edhe të organizatave ndërkombëtare edhe vetë ne të kësaj gjeneratës ne jemi një gjeneratë që kemi pasur mundësinë dhe privilegjin të shkollohemi jashtë dhe jemi të shumtë ata që jemi kthyer në Shqipëri për të dhënë kontributin ton secili në fushën e tij dhe kjo lloj fryme sidomos në anën intelektuale le të them ka dhënë shumë shtys të gjitha fushave sidomos ata të sportit, si mas meja. Kështu që ka qenë një vendim i drejtë, kështu që na duheshe këtu Blerina. Nga në tjetër, ele Amerikën, studiove aty për ata që nuk e din dhe më pas rikthesh për arsye të tua që nuk e din se do t'i ndash apo jo për ata që nuk i din, më pas i dedikosh futbolit, besoj ka qenë një vendim i duhur për Goldin. Më pëlqen shpesh që rrugtimin e jetës time ta paralelizoj gjithmonë me rrugtimin e bardhëbluve. Edhe historia jonë në fakt ka nisur shumë herët për ata që vërtet e din adnën e Tiranës, po do doja të ndaloja dhe të cekja vetë kthimin e Selman Stërmasit pas studimeve të tij në Itali për t'u përkushtuar klubit të futbollit Tirana. Pra kjo tregon, duke thënë unë që paralelizoj gjithmonë jetën time, që nuk jam e pa
para, e cila i përkushtohet vendit vet dhe specifikisht kësaj discipline, që kthehet nga jashtë për të dhënë kontributin e vet modest ose legacy ose shumë të madh si Selman Stermasi. Në fakt unë nuk jam femra e parë në rol administrativ tek Tirana, më pëlqen që do ta përmend sot për herë të parë sepse gjithmonë e kam anashkaluar këtë fakt, princesha Myzejen është motra e mbretit Zog. Ajo ka qenë e para femër e cila ka drejtuar klubin e futbollit Tirana, që është e vërteta. Kështu që më pëlqen që e përmenda këtë fakt për të vetë arsyen se tregon që futbolli nuk është thjesht një lojë me këmbë, por mbi të gjitha është një lojë e mendjes. Edhe kur të gjitha këto mendje të ndritura bëhen bashk, atëherë s'ka më bukur se sa si pason më tej historia. Jo, nuk pendohem fare për arsyen që un jam rikthyer këtu në fund ditës, jam rikthyer në MMD, ndryshe nga Blerina un jam rritur në Tiranë, pavarësisht se babin e kam çon Tiranë, vet jam gocë Tiranë dhe mamin e kam gocë nartiote nga Vlora, prapë konsideroj vetë në gocë Tirane, sepse këtu i kam marr bazat e mia, pavarësisht se kam studiuar në një shkollë, nuk e di nëse mund ta përmend ose jo, Tirana International School, e cila është një shkollë internacionale, bëhet fjalë për në ato periudhë që un kam studiuar atje nga klasa e parë deri në vitin 4 në gjimnaz, bëhet fjalë për një ambient shumë të vogël, shumë të mbyllur, ç'është e vërteta, një ambient ku shoqëritë që ne krijonim pas 3 vitesh ndryshonin, sepse sigurisht fëmijët e diplomatëve ndronin postet dhe shkonin në shtete të ndryshme, por sigurisht që kujtimet janë ato të cilat mbeten edhe pasojnë. Kështu që unë ndjej se kam bërë detyrën e duhur si një vajzë mirë, e familjes Halili. Gjithashtu ndjej që i kam bërë një nder vetes për të thyer shumë tabu, të cilat unë gjithmonë kam dashur të sfidoj në shoqërinë shqiptare. Pavarësisht se më kanë ngarkuar shpesh herë emocionalisht, do ta diskutojmë vetëm pak më vonë, duke qenë se jeni pikërisht tek fjalën dhe pastaj kalojmë tek Blerina, si e morë vendimin për të qenë në këtë rol drejtues të klubit të Tiranës. Ndodhi krejt spontanisht. Shumë njerëz mund ta shohin si nepotizëm për shkak se i mat është presidenti i Tiranës, ama unë di që në 4 vite mund të më jetë ulur edhe cilësia e jetës time personale për t'u dedikuar eksaktësisht këtij klubi dhe kësaj dashurie të madhe dhe të pamat që un kam. Pa diskutim, sepse njerëzit shohin gjërat nga jashtë, por ka shumë gjëra dhe shumë bariera të tjera nga brenda dhe këto i dini ju që i përjetoni nga afër. Një nga gjërat kryesore të cilat un kam dashur të ndryshoj tek Tirana është një shprehje e vjetër popullore e cila thotë gjithmonë që çfarë ndodh brenda pragut të shtëpisë duhet mbetet brenda pragut të shtëpisë. Ama un nuk mendoj se vlen në këtë rast, sepse ne jemi një komunitet shumë i madh, më i madh në vend. Tirana ka tifozërinë më të madhe dhe më të flakt, dhe meritojnë t'i dinë gjërat, ashtu meritojnë t'i dinë gjërat ashtu si që janë. Ndoshta Blerina nuk mund të jetë dakord, por unë flas statistikisht, shoh vet një ndeshje derbi, po marr rastin më konkret, Tirana gjithmonë mbush dhe katin e parë dhe katin e dytë, ndërkohë që ndoshta gjenerimi i interesit të klubit të Partizanit mund të jetë po aq i shumë, po ndoshta nuk e kanë të mundur për të ardhur në stadium, por unë e marr vetëm në një gjë kaq një organizim kaq, le të themi, të vogël. E di që ndryshe është e vështirë. Ndryshe nga Tirana, ndryshe nga Tirana, Partizani ka tifozëri jashtë Tiranës, në të gjitha krahinat. Dhe mbase kjo është një nga pengesat për mos të mbushur të dykatet, po nuk besoj, domethënë nuk ndodh shpesh që mos. Ndjesia më e mirë, më fal Blerina, që ne të dyja mendoj mund të marrim në mënyrë reciproke, duke menaxhuar edhe rrjetet sociale të secilit klub respektiv, është që ne shohim të paktën Tirana po sheh që ka shumë djegës jashtë. Do me thënë demografika jonë shpërndahet duke njësur nga Londra, nga Amerika, ditë për ditë vinë fotot të ndryshme nga Bruxelli, nga Milano, jo vetëm nga qytetet do me thënë europiane, po edhe në kontinentet të tjera. Dhe është diçka që ta bën zemrën të gufoj, sepse kjo të regon që edhe pse ne mund të shkëputemi nga realitetin në të cilën ndodhemi në këto momente, ne mbartim identitetin me vete.
Kështu që po Blerina kishte një replik tjetër? Jo, është e njëjta gjë që na ndodh edhe neve për sa i përket fotografisë. Po, është e diskutim që ka tifoz. Le të themi që këto janë dy fetë që le të themi mbushin zemrat e shqiptarëve brenda dhe jashtë Shqipërisë. Tirana-Partizoni. Si ishte vendimi jot Blerina për të qenë në këtë pozicion drejtues te klubi i Partizanit? Atë un kam mbaruar për diplomaci, dhe kam punuar për ambasadën italiane, dhomën e tregtisë italo-norvegjeze, kam qenë edhe në New York në Jana atomike. Pra un vin nga bota e diplomacisë. Dhe pse kjo zgjedhje atëherë? Kush është ambasadori më i mirë se sporti për një shoqëri më të shëndetshme? Dhe kjo është, un para se të isha tek Partizani me të njëjtin pozicion kam qenë tek Kokshi, Komiteti Olimpik Kombëtar. Dhe le të themi që ishte një zgjedhje gati e detyruar, ndaj kur presidenti Gazdemi më bëri këtë ofertë, nuk di ta thoj ajo. Blerina, sa ndryshon disiplina? Nga voleybolliste e gjen veten tek futbolli, cili është ndryshimi? Në sporti disiplina është e njëjtë për të gjithë sportet, besoj. Është duhet shumë përkushtim, duhen sakrifica, dhe duhet të jetë një duhet të kesh një pasion brenda vetes tënde. Nuk mësohet, duhet ta kesh brenda. Kjo është e vërtetë, kjo është e vërtetë. Megjithatë, Goldi e përmendte pak më herët, kalove tek pjesa e paragjykimeve dhe barierave. Si dy vajza që si tre vajza, sepse edhe unë përfshir në këtë pjesë edhe pse pjesë e medias, sa i keni ndjer paragjykimet? Sa e vështirë është për një vajzë në Shqipëri të jetë pjesë në poste drejtuese pikërisht në klube futbolli? Goldi dhe pastaj Blerina, na tregoni eksperiencat tuaja. Unë mendoj se jo vetëm futbolin në vetvete has në shoqërinë shqiptare problematika të tilla ose ngërçet të vogla, sepse mua më pëlqen gjithmonë ti trajtoj si ngërçet të vogla, sepse janë të tejkalueshme. Thënë kjo, sigurisht që kemi ende shumë punë për të bërë përpara, edhe ndaj një nga arritjet kryesore të klubit futbollit Tirana këtë vit deri më tani un do të cilësoja marrëveshjen që ne kemi arritur me agjencinë e OKB-s UN Women për të drejtat edhe fuqizimin e grave në futboll. Gjithashtu implementimi që Federata Shqiptare e Futbollit në mënyrë sistematike ka bërë për sa i përket promovimit të futbollit të vajzave dhe të grave në Shqipëri është gjithashtu një bonus edhe një plus. Ne tashmë përveç ekipit të meshkujve, kemi dhe ekipet e femrave, të cilat jo vetëm janë të cilësuara si ekipet të para, por gjithashtu kanë edhe ekipe zinxhir të cilat po i pasojnë grup moshat. Pra, dhe kjo është një arritje tjetër në vetvete. Për sa i përket stigmës, për të cilën ti Sabina fole edhe Ceke, unë nuk e di nëse ne mund të kemi kohë të mjaftueshme që të përçojmë eksaktësisht ato ndjesi që neve kemi akumuluar her pas here. Kjo është e vërtet dhe është e trishtueshme nga janë. Di të them se moralin, gjithashtu karakterin, gjithashtu premisat për nuk e di, për të shtyrë përpara, ne nuk na i specifikon dot dhe as nuk na i kufizon dot njëri. Dhe në fund të ditës, kur njëri është i qetë me gjërat që vetë përpiqet të përçoj apo ka arritur, nuk ka përse ti interesoj opinioni i masës, le të themi. Ama, ne vim nga një shoqëri patriarkale, unë këtu përfshirë, jam rritur në një familje me baza shumë të forta shoqërore. Madje ndonjëherë them vllajin mund ta kem edhe pak fanatikë, pavarësisht se më lejon që të tjerët. Pavarësisht se më lejon që unë të ndjek vokacionin tim edhe binçëm. Mama ka pasur plot herë nga ato raste ku mund të më ketë thënë, të lutem Goldi, mos qarkullo këtu përpara dhomave të zhveshjes, kur janë skuadrat kundërshtare duke u bërë gati, sepse befas krejt papritur, ti mund të gjesh një mesazh në DM-in tënd nga një individ në sport për të cilin ti as nuk e ke menduar ndonjëherë se mund të shkonte ndërmend si kolege, flas këtu, si kolege të shkruaj dhe krejt papritur ti e sheh atë shkrim. Dhe normalisht që stepesh sepse un kam një natyrë shumë të çiltër, shumë të dashur. Un i kthej përgjigjet çdo lloj njeriu. Domethënë, un mendoj se bota është më e mirë kur ne kemi komunikim me njëri tjetrin, kur ne ndërtojmë ura komunikimi me njëri tjetrin. Dhe nëse dikush më ka shkruar diçka inappropriate, domethënë të pa
të pavënd, le të themi, unë sërisht e gjej mënyrën për t'ia kthyer përgjigjen, jo për t'i treguar që shikon po sapo të vura në vendin tënd, jo, përkundrazi, ndoshta edhe për t'i treguar që ne patjetër që mund të jemi miq, sepse ne mbi të gjitha jemi koleg, ama duhet të gjesh një mënyrë tjetër për të bërë approach edhe për t'u afruar drejt kësaj gjëje. Kështu që i kam parë edhe përgjigjet e tua epike edhe në komente në rrjetet sociale dhe më ka bërë vërtet përshtypje kjo mënyrë komunikimi. Ja, bravo, është për të vlerësuar. Blerina vjen nga 25 vite në Itali, është too much, ke një kulturë krejtësisht ndryshe, e ke pasur më të vështirë apo më të lehtë për të përballuar këto paragjykimet dhe gjithë atë mentalitetin që ka shoqëria shqiptare? Dgjoj, mos mendo se në Itali gjërat janë ndryshe. Nuk i kam jetuar. Është kur e shohim nga jashtë dhe të pajetuar, mendojmë që njerëzit janë më liberal dhe ndoshta të paktën shikojnë punë. Natyrë dhe kanë atë që thoshte Goldi më përpara, kanë thjesht një komunikim më të lezetshëm dhe më bonist. Por për sa i përket realitetit, janë totalisht diskriminues ashtu siç na ndodh edhe neve. Por ne kemi një çështje ndryshe. Atë që i bashkohem edhe Goldit, ne kemi një detyrë për sa i përket masës, le ta që të përdorim këtë fjalë që nuk është fort e bukur, por nuk ka konotacion negativ, është thjesht përshkruese. Ne kemi një detyrë edukimin. Okay, dhe shqyrë Zotit na është dhënë kjo mundësi që të jemi në këtë lloj pozicioni dhe që kemi mënyrë që zëri jonë të dëgjohet dhe të kuptohet. Dhe duhet ta përdorim në mënyrë shumë të kujdesshme këtë lloj fuqie që na është dhënë për të edukuar. Dhe diskriminimi kundrejt femrave në çdo lloj fushe është një nga prioritetet që klubi Partizani ka dhe e kemi nisur që vitin që kaloi me duke i vënë pak më në ose duke i dhënë pak më shumë rëndësi ekipit të femrave, më të dua të përgëzoj faktin e ekipeve zinxhir, se është një nga prioritetet që kemi dhe ne për këtë vit, është një gjë shumë e rëndësishme. Kemi bërë një më shumë se një miqësore, pa jo më rëndësishme ishte me AS Romën e femrave, që ishin që janë kampione për 4 herë rresht të primaverës, ajo lloj vëmendje, një radh parë ishte era parë, ishte një risi, ishte era parë në Shqipëri. Që një ekip ndërkombëtar kampion binte në Tiranë për të bërë një miqësore me një grup vendas, me atë mundësi ne bashkëpunuam dhe bashkëpunojmë me Roma Care, që është një fondacion i lidhur me Maestro Romën, dhe kemi shkuar edhe në qendra kundër dhunës në Kamës, dhe aty më bëri jashtëzakonisht shumë qefi kur fëmijët e vegjël që janë në një situatë kaq që vinë nga dhuna, që vinë njihnin Partizanin, kishin lojtarët e zemrës, morën autografët e tyre, ishte një gjë vërtet mallëngjyese. Edhe kjo na bëri që të punojmë akoma më fort, që të krijojmë akoma më shumë impakt social, dhe të vazhdojmë të krijojmë evente për fëmijët, për personat në vështirësi, që t'i krijojmë, që t'i dhurojmë atë ëndrrën që ne si staf, si grup po realizojmë. Dhe Samir, është klubet shqiptare kanë përparuar kaq shumë në fakt për të bërë gjithë këto, për të ndërmarrë gjithë këto iniciativa që janë kaq shumë të rëndësishme në shoqërinë shqiptare. Blerina, e përmendëm pak më herët risin që kishte sjell klubi Tirana, për herë të parë ishte marrëveshje me UA Women, mos gaboj, po. E ndërsa nga ana tjetër kemi Silent Sport. Për ata që nuk e dinë, një shpjegim ndoshta më të detajuar nga ana juaj. Po, ne kemi vitin që kaloi kemi arritur dhe një marrëdhënie me ambasadën italiane gjithmonë për përfuqizimin e rolit femrës në sport. Janë në të shumtat aktiviteti që po krijojmë me FSHF-n dhe jemi shumë të prirur që këto lloj aktivitetesh ti vazhdojmë dhe ti vazhdojmë fuqishëm. Për sa i përket Silent Sport, ne gjaj kemi bërë vitin që kaloi, kemi sjellë fëmijët e Institutit të Fëmijëve që të nxënësve që nuk dëgjojnë, i kemi sjellur në fush ku ato kanë parë për herë të parë janë përballur për herë të parë me një fush, se dëgjoj gjëja që mua më bën për dal pak, gjëja që mua më bën jashtëzakonisht një ndjesi emocionale, po është stadiumi bosh. Okej? Dhe kur ti merr është trishtuese. Jo, stadiumi bosh kur është sapo i hapur, që nuk ka ndeshje, nuk ka aktivitete. Është një ndjesi sikur nuk e di unë, se un pi kafe çdo ditë ashtu si dhe Goldi besoi tek lokali e arenës Demave, dhe unë më qetson ashtu siç në rast se jem në plazh dhe sheh detin, domethënë është një lloj ndjesie.
Dhe atë, këtë lojnë djesie, unë më pëlqen gjithmonë që t'ja transmitoj personave që vinë t'a shohin dhe t'a vizitojnë stadiumin, dhe pra për të lidhur me silent sportin, isola fëmijët që nuk dëgjojnë në stadium, që filluan të indam në dy grupe, gocat edhe djemt, që filluan bën stërvitjet e para etj. Aty kuptuam edhe në bazë edhe me fizioterapistët dhe me mjekët tonë që kanë ato fëmijë kanë një lloj memorie muskulare shumë më të ndryshme, shumë më të zhvilluar se fëmijët le të themi normodotati le të themi. Dhe kjo na bëri që të mendojmë krijimin e një ekipit të tjilë. Do fillojmë besojnë na mesin nëntorit në fillim të djetorit, do bëjnë stërvitje, do pajisen me të gjitha materiale që i duen për të bërë një stërvitje sa më të shëndechme dhe sa më të mirë, do jenë të mbikëqyrë gjatë gjithë kohës nga trajnier, fizioterapist, mjek, dietolog dhe të gjithë specialistët e duhur pa diskutime dhe me përkthyesit e gjuhës shenjave, dhe më vonë pastaj do bëjmë një mini kampionat, një kup, le të themi, Kupa Partizani Silent Sport, dhe shpresoj që t'jeni aty atë ditë. Kjo është për të përgëzuar dhe për të duar trokitur. Bravo klubit të Partizanit. Besoj që do të marrë edhe një meri dhe një kompliment nga Goldi, sepse pak më herët përpara se të mbërie këtu, më tha që të kishte përgëzuar pikërisht për këtë marrëveshje të Tiranës dhe që ishte shumë mirë. Në fakt unë me Blerinën nuk kemi pasur komunikim të shpesht, dhe në fakt jo në mënyrë të drejtë për drejtë, por edhe nga personat të tjerë të cilët na rrethojnë, gjithmonë kam thënë sa mirë që nuk jam më e vetme për sa i përket vendosjes së standardit të kësaj pikpamje në fushën e sportit, sepse Tirana prej 4 vitesh tashmë aktivisht përballet edhe angazhohet me kauzat sociale dhe gjithashtu e kam ndier ndryshimin në aspektin më pozitiv të mundshëm dhe në rendimentin më pozitiv të mundshëm edhe nga ana e Partizanit, sepse unë nuk është turp të them unë studioj faqet e, le të themi, kundërshtarve tanë në fush, dhe sigurisht kam par ndryshime që jo vetëm meritojnë të duar trokitën, po meritojnë të trumpetohen edhe të komplimentohen në mënyrë aktive. Kështu që... Kjo ishte shumë e bukur, dhe më pëlqen që ne po bëjmë të bisedë ka që të këndshme këtu, me të dyja ju. Më falë që do ndërpres, ajo që unë doja të thoja, është se u preka kur Blerina në fakt përshkrojnë gjësit e saj përsa i përket një stadiumi bosh dhe krejtë papritur e gjitha veten duke qenë dakord edhe me trishtimin e saj nga pikpamja jote, por edhe me qetësinë që Blerinës vetë i sillte nga pikpamja e saj. Ajo që unë dua të them është se ne gjithmonë, fatkeqësisht kjo gjë ndodh vetëm në derbi, por në derbi janë më shumë sy të fokusuar dhe më shumë mendje të fokusuara. Po, pa diskutim sepse është sfida më e rëndësishme. Ne gjithmonë që është e trisht për të thënë, sepse stadiumet duhet të jenë aktivisht plot. Ne gjithmonë jemi munduar që në secilën ndeshje derbi, e di se janë vetëm 4 në sezon, po në secilën ndeshje derbi ne të sjellim nga një kaos sociale. Pra, përpara 4 vitesh Tirana njësoj siç po bëni ju me Silent Sport, kemi sjell pjesën e grupimit të fëmijëve me sindrom Down, kemi bashkëpunuar shumë ngushtësisht edhe me jetimoret, gjithashtu edhe me shtëpinë e fshatit SOS, jo më larg se përpara 2 javësh në fakt i kemi ofruar kontratën e parë profesionale një vajze e cila është, ajo është vërtet e artë, e ka emrin Belkisa, e cila ndodhet në shtëpinë e fëmijës Zyber Halluli. Kemi bërë pikërisht këtë përzgjedhje dhe me shërbimin social shtetëror, për të vetmen fakt se Zyber Halluli ka qenë edhe ish futbollisti i Tiranës, edhe unë gjithmonë më rinqethet mishi kur e mendoj, sepse më pëlqen të besoj që po na shën nga lart dhe po buzqesh se po vazhdojmë his legacy. Kështu që po, të gjitha nismat tona vlen të përmenden, edhe gjithashtu diçka që unë nuk e kam zbuluar deri më tani, por gjithmonë në kuadër të fëmijëve kam parë që Blerina dhe Partizani vjet kanë filluar të shkojnë nëpër shkolla, në fakt kemi 3 vite që shkojmë nëpër kopshte, sepse mua më pëlqen gjithmonë që jo të targetoj, sepse nuk është fjala e dur, por mendoj se dashuria fillon që në filiz, dhe filizat për mua janë fëmijët e vegjël, dhe gjithashtu për herë të parë po e them, ne po krijojmë
filmin e parë vizatimor. Për fëmijët, sigurisht me një storyline i cili do t'i përkushtohet edhe do t'i dedikohet klubit të futbollit Tirana, por mendoj se jam e bindur që ardhmja janë fëmijët, jo se ne nuk jemi, sepse unë, edhe pse sot jam 28 vjeç, ndjej ende veten si një 5 vjeçare, shpesh herë. Si të gjithë, Goldi. Si një 15 vjeçare. Rëndësishme është se sa ndihesh, jo sa je. Dhe të falenderoj shumë për këtë lajm ekskluziv, duhet të përgëzuar pa diskutim, është vërtet shumë e bukur. Dhe prandaj e dua kaq shumë këtë sport dhe prandaj e dua kaq shumë futbollin për gjitha këto kauza, për gjitha këto emocione në fakt që na dhurohen. Dhe shpresoj shumë që ti pasojnë edhe klube të tjera, jo vetëm të superiores. Për shembull, un siç thash i studioj faqet e kundërshtarëve në fush, pavarësisht se KFI Liria nuk është pjesë e superiores, vlen për t'u komplimentuar. Më pëlqen jashtëzakonisht shumë, nuk e di fare se kush merret me kurimin e imazhit të tyre, por vërtet po bëjnë gjëra të cilat janë mbreslënëse për mua. Dhe pse në janë në një kategori më të ulët se ne, sporti nuk njeh kategori. Kjo është e vërtet, me gjitha të duhet theksuar, dhe është ndoshta për të ardhur keq, ndoshta Partizani Tirana sigurisht janë dy klubet që kanë bërë më te për emër, dy klubet rivali që të paktën e mbajnë gjallë, pa dashur të keq kuptohem këtë futboll, Superligën Shqiptare, dhe sigurisht që do të jenë ekipet që ndërmarin këto hapa, pa diskutim që duhet të pasohet edhe nga ekipet më të vogla. Përmendi pak... Do përfshi edhe Vllaznin këtu, Sabina, po, Partizani Tirana, por edhe Vllaznia, Binçëm, mund të rreshtohet sigurisht djepi i futbollit shqiptar, ama diçka tjetër se unë gjithmonë më pëlqen ta kundërshtoj ndonjëherë historinë. Themi që Vllaznia është themeluar përpara Tiranës, sepse ne jemi themeluar në 1920, në fakt shumë më përpara, por që në 1920 është materializuar kjo gjë, dhe në fakt derbi i parë që ne kemi luajtur në fermën e shtëpisë së Zotit Refik Bej Toptani, ka qenë me Kamzën. Kështu që thuhet gjithmonë që ndeshja e parë klasike e futbollit shqiptar është Vllaznia Tirana, por në fakt është Kamza. Kamza Tirana klasike. Shumë interesante, Blerina. Më trego pak sa i vështirë është organizimi i një derbi. Të gjithë tifozët shohin për gjatë 90 minutave një ndeshje të shkëlqyer, që për këtë bijem dakord të treja dhe të gjithë ata që na ndjekin pa diskutim, por jam e sigurt që pas ka më shumë se 90 orë punë të klubeve përkatëse pikërisht për organizimin e kësaj sfide. Na trego për ju që e prekni më nga afër. Është një ndeshje më të vështira për të organizuar, sepse duke e ditur dhe pjesëmarrjen e lart që është na pëlqen të jemi perfekt, le të themi. Është çdo ndeshje ne organizojmë me të njëjtën pikërmërsi, me të njëjtin pasion dhe me të njëjtin profesionalizëm. Pa diskutim derbi do pak më shumë vëmendje, le të themi, fokus më të lartë, sepse derbi është derbi, duhet ta pranojmë këtë tani. Është e vërtetë. Ne jemi një skuadër, një staf shumë i madh që merret, unë nuk pa diskutim nuk do kisha as mundësi as kohë për ta bërë gjithën vetëm. Kështu që i ndajmë punën në departament pas departamenti, që kjo gjë të bëhet sa më e pastër etj. Dhe ne kemi komunikim të vazhdueshëm edhe me tifozërinë, me guerilcat, të cilët më pëlqen të mendoj dhe jam e sigurt për këtë që kanë filluar të kenë një lloj qasje kundrejt gjuhës dhunës dhe një sjellje pak më në harmoni dhe në pak më, le të themi, në kuadër të edukimit, sepse klubi Partizanit ka një prioritet, një nga të shumtët, që është krijimi i një ambienti familjar në stadiume, që tjetë sa më i këndshëm edhe për femra që në rrasë duan të vinë vetëm të shiojë një ndeshje, po ashtu dhe familjarët. Pra, mos tjetë një shfryrje frustracioni ditor, frustrimi, por tjetë një lloj hobi, një lloj mbasdite të këndshme që familjarët mund vinë të shohin një shfaqje futbolli. E vërtet. Vajza, për të dyja ju, sa e vështirë ka qenë apo ka qenë ndoshta më e thjeshtë? Jeni vajza të prindërve me pozit nga njëra anë Refik Halili, ndërsa ju vajza e Agim Bajkos. Ka qenë kjo e vështirë në fakt, keni qenë për të dalë nga hija e tyre dhe për të treguar dhe ju veten tuaj apo ja u ka bërë gjërat më të thjeshta? Shkurtimisht, sepse edhe minutat po na mbarojnë. Sabina, unë mendoj
Sepse nuk dëshiroj të dal nga hija e timati, nuk dëshiroj të dal nga hija mamas time, nuk dëshiroj të dal nga hija e gjirit të familjes time. Shpresoj vetëm që ta lartësoj çdo gjë pozitive të cilët ata mbartin në vetvete ashtu siç edhe i kanë dhuruar komunitetit. Unë në këtë jetë mund të them që nuk kam idhuj, ama prindrit e mi janë bekimet më të mëdha të jetës time në mënyrë të padiskutueshme. Dhe e di që tingëllon klishe, por shpresoj shumë që të bëhem sa gjysma ti i mat, ka që në vitin 2002 dhe shumë më herët sepse është tifoz Tirone që në gen, që kontribon aktivisht për klubin e futbollit Tirana, sigurisht me polemikat e veta, me tymnajet e thashëthemeve të veta, me sukseset e veta. Tirana në paktën në 4 vjeçarin e fundit ka rikthyer 3 trofe në shtëpi. Në dy herë kampion 2020-ën, 2022-shin, ne po ndërtojmë një epokë të re për këtë Tiranë, një epokë të re të cilën nuk do të mund ta kishim arritur pa mbështetjen e të gjitha halkave të klubit futbollit Tirana me në krye oksigjenin e saj, tifozërinë e saj. Ndryshe nga Blerina, pavarësisht se bie parimisht plotësisht dakord me çdo emocion që ajo përçoi dhe me çdo mesazh të cilin ajo përçoi për tifozërinë, unë di të them që mua nuk më pëlqejnë etiketimet, mua nuk më pëlqejnë as kornizat, mua nuk më pëlqejnë as barierat. Në stadium le të vim ashtu siç ne ndjejmë. Në rast se dikush ka dëshirë të shfryjë frustracionin e vet, ashtu siç u shprehëm, jam e sigurt që do ta di ta shfryjë në mënyrën më të mirë të mundshme. Ja. A është kjo në dëm të klubit herëherë? Sigurisht që herëherë është në dëm të klubit. Është shumë herë, ama un jam tejet krenare që kemi atë tifozëri që ne kemi. Nuk mund të ulemi ne këtu dhe të themi dhe të vendosim një standard inexistent për të thënë që ne kemi tifozëri elitiste. Ne nuk kemi tifozëri elitiste. Tirana është e popullit. Dhe Tirana do vazhdoj të qëndroj të jetë e popullit. Po pra, po populli po studion, po edukohet, po bën një rrugtim shumë të lartë. Edhe këta njerëz janë ata që dëgjoj se janë shumë të pakta ato që sillen jo në kuadër të rregullave, se ne i kemi këto tifozë elitar. Edhe është e gabuar që në rastin nuk tentojmë të kemi një komunikim të vazhdueshëm me ta, që të kuptohemi dhe të vendosim disa rregulla që edhe fëmijët e tyre të jenë më të sigurt kur hyn në të portat e stadiumit. Më fal, jo për replik, por Blerina ceku tek Partizani vetëm guerilsat. Unë tek Tirana nuk mund të cek vetëm Tirana Fanatics as Capital Crew. Nuk mund të cek vetëm dy grupimet tona ultras, sepse kur flasim për ultras, atëherë do uleshim, më beso do kishim një diskutim për të shumë të gjatë, sepse unë kam qenë ndër të parat që gjithashtu kam trumpetuar fuqishëm që në studion e procesit sportiv, kur ka qenë i ftuar edhe president Gazdemi, edhe president Fegjici, do me thënë, kam qenë mes tyre dhe kam trumpetuar dhe kam thënë letë piroteknikën, ne leta legalizojnë. Megjithatë, gjatë rrugtimit tim, shumë gjëra mund të kenë ndryshuar, ama unë ende i qëndroj këti besimi. Edhe do them pse duhet legalizuar piroteknika apo mënyrat ultras të tifozërive, sepse janë këta tifoz të cilët e mbushin stadiumin her pas herë dhe jo vetëm në këtë ndeshje derbi siç ne thamë. Janë po këta tifoz të cilët gjithashtu në një ndeshje me një peshë akoma më të lartë marrin edhe fëmijët e tyre dhe gratë e tyre. Pra, Tirana është i pari klub futbolli në Shqipëri, nuk e di nëse ndjes nëse nuk jam e sakta apo korrekte me këtë gjë, po ne kemi dhe një komunitet online të femrave, gocat e Tiranës quhet, të cilat në mënyrë aktive bëjnë thirrje dhe kanë grupimin e tyre, në të cilën në mënyrë aktive vinë në stadium. Pra, kjo është diçka që ka vend për debat edhe për diskutim. Është kjo Blerina nga tifo grupi juaj apo ende? Jo, ne nuk bëjmë këtë lloj diskriminimi. Bëshaka. Jo, vajzat në rast se flasim për ultraset, për tifozërinë ato më të flakt, janë brenda grupit dhe vinë së bashku. Por
se duket sikur jemi duke bërë një polemik. Unë nuk jam duke gjykuar tifozërit ose nuk po them që Guericat jashtë vetëm atë tifozëri që ndjek Partizanin në mënyrë absolute. Unë po them që kemi mundësinë të regulamentojmë, të fusim në një kornizë parimesh për sjellje për ta bërë tyre në nëpër stadiume, për të bërë. Po, nuk përgjigjesh akoma pyetjes mbi. Okej, patjetër. Është rada jote. Atëherë, për sa i përket mbi emrit rëndësishëm që kam, që më ka dhënë mat. Unë ashtu si Goldi, se më thon gjithmonë kush është gjithmonë të pyetë. Vajza, Vajza, Bajko. Po, unë jam totalisht super krenare, jam në dieni të faktit që mbase shumë dyer nuk do më ishim napur nëse nuk do kisha këtë lloj mbiemri, po realiste dhe më pëlqeu shumë kjo. Por është edhe e vërtetë që në rast se ti nuk ke brum, nuk mund të ecësh kështu, ndaj është mundësia që i ofrohet një lloj talenti, le të themi, që e bën këtë gjë e kthen në meritokraci, le të themi. Kështu që edhe un jam jashtëzakonisht shumë krenare për mbiemrin e babit tim dhe mendoj që duhet, do të thënë, le ta përmbledhim. Ideja është se mua më thonë gjithmonë observatorë pse nuk u bëre artiste. Pyeti që të po ndjekin gjithmonë. Po, me që unë kam mbaruar për shkenca politike etj, dua të them që nuk ka aktor më të mirë se një politikan. Kështu që le të themi që kam ngelur gjithsesi në familje, po. Kështu që vajza, për të mbyllur, ka kaluar kaq shumë shpejt kjo koha me ju, me gjithë këto diskutime, jeni kaq shumë të mira për të mbyllur një mesazh nga të dyja për gjithë ato vajza që kanë dëshirë por nuk guxojnë për të qenë pjesë e këtyre post teve, për të qenë pjesë e futbollit, e të gjitha sporteve, por që për shkak të parëgjykimeve, stigmave, barierave, çdo gjë tjetër nuk arrin të guxojnë. Unë do të thoja vetëm mos lejoni askujt ju thoni çfarë duhet të bëni. Është shumë e bukur. Goldi, për ta mbyllur? Sigurisht që bashkangjitem kësaj, por gjithashtu të keni parasysh se dëshirat që mund të keni sot, ndoshta nuk i keni nesër dhe nuk ka absolutisht asnjë gjë të keqe me këtë. Sa të jetojmë, eksploroni veten tuaj, niseni nga vetja juaj, në momentin që ndjeni të përmbushura dhe të kënaqura me vet dëshirat edhe ëndrat tuaja, guxoni ti ndiqni në mënyrë aktive ato. Sa mesazhe të bukura këto dhe dhëm pikërisht nga vajzat, nga dy vajza që në fushë janë kundërshtare, por vetëm në fushë jam e sigurt sepse do të na rastisë ndoshta edhe pas këtij podcasti të pimë një kafe së bashku dhe mua më bën shumë qejf që vajza kaq shumë darira bëhen së bashku, kanë kauza të njëjta dhe janë kaq shumë për t'i dhënë kaq shumë futbollit, jo vetëm futbollit, por edhe sporteve të tjera, disiplinave të tjera. Ishte kënaqësi shumë e madhe Blerina Bajko që e nisëm së bashku, nga ana tjetër Goldi Halili duke ju uruar shumë suksese në rrugëtimet tuaja. Ne me këtë podcast përfundojmë këtu dhe do të shihemi sërish në puntatën e radhës. Deri atëherë, ju uroj të kaloni sa më bukur. Mua.